Hetimet e Kongresit të Shteteve të Bashkuara mbi rrjetin e kontakteve dhe ndikimit të financierit Jeffrey Epstein kanë përfshirë edhe figura të njohura të politikës amerikane. Në këtë kuadër, Hillary Clinton u paraqit përpara Komisionit të Mbikëqyrjes së Dhomës së Përfaqësuesve të SBA-s për të sqaruar nëse kishte pasur njohuri apo marrëdhënie me të. Epstein, i cili ishte dënuar për abuzime seksuale, vdiq në burg në vitin 2019 ndërsa priste procese të tjera gjyqësore. Gjatë dëshmisë së saj, ish kryediplomatja amerikane mohoi çdo kontakt me të dhe deklaroi se nuk kishte informacion për aktivitetet e tij kriminale. Ajo theksoi se nuk kishte udhëtuar kurrë me avionin privat të financierit dhe as kishte vizituar pronat e tij. Clinton e cilësoi çështjen tronditëse dhe tha se ishte e tmerruar nga ajo që mësoi më vonë për veprimtarinë e tij. Megjithatë, ajo kritikoi ashpër mënyrën se si po zhvillohet hetimi, duke e përshkruar atë si një përplasje politike të nxitur nga republikanët. Sipas saj, komisioni duhet fokusohet më shumë në përgjegjësinë institucionale dhe në mbrojtjen e viktimave. Ndërkohë, vëmendja është vendosur te dëshmia e pritshme e Bill Clinton, i cili të përgjigjet për marrëdhënien e tij të mëparshme me Epstein. Edhe pse ndaj tij nuk ka akuza penale, dokumente dhe raporte mediatike tregojnë se ai ka udhëtuar disa herë me avionin privat të financierit në fillim të viteve 2000. Këto udhëtime përkojnë me periudhën kur po merrte formë Clinton Global Initiative, një nismë filantropike për çështje globale si shëndeti, klima dhe barazia sociale. Në të njëjtën kohë, hetimet kanë rikthyer në vëmendje edhe rolin e bashkëpunëtores së Epstein, Ghislaine Maxwell, e cila është dënuar me burg për përfshirje në rekrutimin e të miturve. Komisioni synon të hedhë dritë mbi rrjetin e lidhjeve politike dhe financiare që mund t'i kenë mundësuar financierit të lëvizte për vite me radhë pa u ndëshkuar.